Javën e ardhshme, qeveria pritet të vendosë për shkarkimin e rreth 20 drejtorëve të paralajmëruar nga rikonstruimi që në fazën e parë përfundoi me ndrimin e ministrave. Kryeministri Zoran Zaev tha se deri në fund të javës do të përfundojnë konsultimet dhe në seancën e ardhshme të qeverisë që do të mbahet të martën, shpreson të miratojë vendimet. Nëse jemi të gatshëm që në mbledhjen e ardhshme të martën unë do të sjell vendim. Bisedoj me persona të caktuar. Besoj se këtë periudhë deri në fund të javës do të mund ta shfrytëzojmë. Kështu që të hënën ose të martën, do të mund të sjellim vendime për vendet të caktuara të drejtorve, njësive rajonale dhe të ngjashëm. Numri do të cilët rreth 20 deri 25, sipas pikpamjeve që kemi, por do doja t'i dëgjoj të gjitha argumentet, t'i shoh të gjitha aspektet, sepse vendimet duhet të jenë të drejta kur të sillen, qofshin ato kadrovike apo sido që të jenë, tha Zoran Zaev, kryeministër. Duke folur për rastin e sekretarit të përgjithshëm të qeverisë Dragi Rashkovski, Zaev u shpreh bindur se nuk ka pasur asnjë element kishpërdorimi ose korrupsioni. Ai tha se kompania ishte përzgjedhur nga qeverisja e kaluar, ndërsa në kohën e Rashkovskit vetëm është realizuar marrëveshje e cila kishte ngelur pa formalizuar. Duke komentuar kërcënimet e Rashkovskit për padi ndaj gazetarëve dhe portaleve, Zaev tha se qeveria nuk do të padis asnjëherë media, por shtoi se bëhet fjalë për dinjitetin personal si person fizik dhe gjithkush ka të drejtë të pastrojë figurën e tij. Zaev kërkoi falje në emër të qeverisë për ofendime që dëgjohen në bisedën e inqizuar ndaj Italisë dhe komunitetit Rom.